Mirëmbrëma, shikues të nderuar. Sistemi arsimor është tërësisht i bllokuar si pasojë e grevës së përgjithshme të mësimdhënësve. Këta të fundit nuk po tërhiqen përkundër ofertës së ofruar nga qeveria e Kosovës për rritje pagash. Se sa janë të drejta dhe të arsyeshme këto kërkesa, sonte do të flasim me aktorët kryesor të arsimit në vendin tonë. Të ftuarit e mi për sonte në debatin që ta mbajmë speciale për shkak gjendjes në arsim janë drejtoresha e arsimit në Viti, zonja Fatbardha Emini, mirë se erdhe. Kryetari i sindikatës së arsimit në Viti, zoti Kemajl Bislimi, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm. Gjithashtu kemi edhe kryetarin e Këshillit Prindve, zotin Avdyl Misini, mirë se erdhe. Faleminderit. Atëherë për ty në temë, Televizioni Plus ka bërë një sondazh online, i cili ka qenë i hapur 24 orë, ku kemi marrë mendim prej qytetarëve dhe 60% e qytetarëve kanë votuar për me ndërprej grevën, kurse 14% prej tyre për me vazhdu. Desha një koment për sondazhin. Faleminderit, Fatas, vërtet është gjendja shqetësuese, ndërsa sa i përket ndërprerjes së grevës, konsiderojmë që jo vetëm qytetarët, po ndoshta edhe vetë mësimdhënës, po në veçanti ne institucionet jemi për me ndërprej grevën dhe për me ndryshu formën e kërkesave që kanë sindikata në këtë rast që përfaqëson arsimin. Qytetarët janë ata që ndoshta edhe vlerësojnë mënyrën e protestimit në këtë rast, për shkak se po bëhen tash jemi në fund javës së dytë që nxënësit domethënë janë jashtë bankave shkollore dhe kjo është shumë shqetësuese sepse kemi të bëjmë me fëmijët, me të ardhmen e këtij vendit, kemi të bëjmë me gjenerata të cilët janë duke kërkuar dije, ndoshta kemi të bëjmë me fatosat e parë që edhe ende si kanë mësu shkronjat e para të abetarës dhe nuk dinë shkrim e lexim. Vërtet është shumë shqetësuese gjendja në arsim. Konsideroj që qeveria duhet urgjentisht të ndërmerr masa dhe ta ngrit vedin edhe ti shpejtoj edhe bisedat që i ka me SBASHK-un. Sepse dialogu mungon. Mungon dialogu, ndoshta pikërisht ka qenë mungesa edhe e dialogu që ka pru situatën në këtë gjendje që sot shkollat i kemi të mbyllura, jemi në 2019 dhe jemi 20 vjet pas lirimit dhe po bisedojmë për shkollat të mbyllura dhe fëmijët jashtë objekteve shkollore. Konsideroj që qeveria do të urgjentisht prioriteti t'i vëj çështjes së grevës në arsim dhe të bisedoj me SBASHK-un, gjeni një alternativë, t'ja kthej dinjitetin mësimdhënësit, sepse sindikata në këtë rast që përfaqëson zëri i mësimdhënësve, kërkesat e tyre i kanë shumë parimore, për shkak se kemi të bëjmë me koeficientin, i cili në ligjin për paga mësimdhënës janë në fund të rangimit dhe konsideroj që është sadopak është fyes dhe nënçmues për një mësimdhënës i cili përgatit gjeneratat e reja dhe përgatit të ardhmen të për shkak se nga shkolla dalin mjekët, dalin politikajt, dalin gjithë kalojnë përmes shkollës, edhe kështu që do të themi prapë te koeficienti, po. Konsideroj që qytetarët e kanë shprehur një shqetësim, konsideroj që është shumë real, për shkak se ne sot duhet debatin ta vëjmë jo në greve, jo në pagë, po duhet ta vëjmë në cilësi, duhet ta vëjmë në gjendjen dhe kushtet më të mira për mësimdhënës, po ne 20 vite dhe ende jemi të folë për pagat mësimdhënësve. Faleminderit. E njëjta pyetje zoti Bislimi rreth sondazhit që është bë. 60% mendojnë se duhet ndërpritet greva dhe të pranohet oferta e qeverisë. Komentet, domethënë, tuaja për këtë. Faleminderit. Edhe ne, si SBASHK, jemi që të ndërprehet sa më parë. Nuk ka një punëtor arsimor që dëshiron sot t'i lë fëmijët në rrugë dhe të mbajë grevë. Përshëndes sondazhin që po mendoj se kemi një ngritje, se fillimi ka qenë shumë i keq, mund të them lirisht, më ndryshe ka qenë, po shoh se sondazhet dita ditës po vinë edhe po ngritën dal nga dal. Edhe sondazhi në Viti që është mbajtur kom përcjell nëpërmjet mjeteve ku e keni bë, është një ngritje e mirë, mendoj se fillimi ka qenë shumë i zbeth, tash po mendoj se edhe popullata, edhe shoqëria civile, edhe prindrit kanë filluar ta kuptojnë
se SBASHK-u nuk ka marrë një vendim për të hyrë në grevë për ngritje pagash, nuk ka marrë një vendim, apo siç po quhet kohët e fundit, politik, po është një pakënaqësi në SBASHK për shkak të një koeficienti degradues për arsimin, që në fillim ka qenë 1.7 me 12, që është një 7 me 1, 6 pik diçka është me 1, kështu që aja na ka shty neve dhe na ka pështet për muri dhe SBASHK-u nuk ka pas alternativ tjetër, duke bashkëbiseduar me punëtorët arsimor në teren. Kemi vizitu të gjitha shkollat dhe qëndrimi i tyre ka qenë një, që SPAK-u koeficienti të rritet për 30%. A keni qenë njohur me koeficienti që është vendos? Kur e keni kuptu që është? Jeni kategorizu me koeficient tullt? Ne kur i kanë shpoll koeficientat para 3 viteve, ne atëherë kemi kuptu se po mormi shembull shkollat parashkollore kanë koeficientin 1.4. 1.7 ka qenë për shkolla fillore dhe 1.9 ka qenë për shkollat mesme. Që para 4 viteve SBASHK-u ka bë vrejtje, se koeficientin 12 me 1.4 për qerdha apo 1.9 për arsimin e mesëm është shumë degradues. Dhe kemi bë që 4 vite kemi bë vazhdimisht protesta të ndryshme, protesta të ndryshme, që ndoshta edhe para popullatës kemi dalë shumë keq, shumë tepër, se këta nuk po dojnë të interesant, vetëm rritje paga, greva, arsimtarët greva. Kemi qenë shtyrë për hir të sajna se kemi qenë shumë të degraduar, një koeficient 1.4 me një koeficient që është 12, çdo prind në ta vlerëson se sa është degradues arsimtari me qenë me një koeficient të tillë. Kështu që pajtohem plotësisht, por po mendoj se dal nga dal edhe popullata edhe sondazhet do të dalin në favor të arsimtarëve. Faleminderit. Zoti Misini, si e komenton sondazhin dhe pyetja tjetër, a e keni përkrah grevën, a i përkrahni edhe kërkesat në parem të mësimdhënësve? Faleminderit. Ne si Këshilli i Prindve jemi në takime të vazhdueshme. Mbledhjen e parë Këshillit të Prindve në nivel të komunës e kemi marrë më herë me 15 janar, ditën e dytë kur ka filluar greva. Edhe kemi dalë me një përfundim të përbashkët se grevën si formë të veprimit sindikal nuk e përkrahemi. Mirë po, në anën tjetër i përkrahemi kërkesat e arsyeshme të punëtorëve të arsimit për një pagë më dinjitoze. Nuk e përkrahemi grevën për arsye se humbin nxënësit, që rregullohet procesi edukativ arsimor, sjellin pasoja edhe në psikologjinë e fëmijëve të tjera. Mirë po, në anën tjetër neve edhe një pjesë jemi prind, edhe jemi punëtorë të arsimit, po megjithatë grevën nuk e përkrahemi në parem, po kërkesat mendojmë se janë të arsyeshme të punëtorëve të arsimit për arsye se vërtet, si që thanë edhe kryetari i SBASHK-ut, janë rroga degraduese, në krahasim me rrogat e punëtorëve të tjerë që janë në nivelin tonë në Kosovë. Kështu që na kemi dalë në përkrahje të këtij koeficienti për arsye se kur kemi një pagë më dinjitoze, ndoshta do të kemi edhe një cilësi më të mirë në arsim. Sepse një pjesë e madhe edhe punëtorëve të arsimit me keqardhje bajnë edhe punë të dyta për me mbijetu, me çdo paga që kanë momentalisht krahasuar me nivelin e jetesës në Kosovë. Po e kanë mundësinë për me bë këtë punën e dytë se e kanë orarin e shkurtë. Po fort mirë edhe këtë pyetje që e bët. Ne kemi disa shënime që edhe në nivelin evropian puna efektive të bëhet dikon 3 orë gjysmë brenda ditës. Varësisht prej qëndrimit në vendin e punës, edhe prej punës që bëhet punë efektive në vendin e punës, unë mendoj që mësuesi ka rezultate bile është ngrit niveli i mesatarës në nivelin e Evropës me punën e mësuesit, sepse puna e mësuesit është punë efektive nëse bëhet për 4 orë, më në 8 orëve. A punë të administratës, na jemi dëshmitar të kohës që nështë dikush qëndron në vendin e punës 8 orë, po varet sa punon, 1 orë ose 2 orë. Faleminderit. Do të themi prapë të zoti Bislimi, mja deshëm me sqaru sakt para opinionit se ka keq kuptime. E përmene më herët që kërkojnë rritje pagash, mirë po detajisht nuk i din se si qëndran puna. Cilat janë kërkesat e sakta të SBASHK-ut? Kërkohet rritja e koeficientit për cilat nivele, domethënë? SBASHK kërkon rritje të koeficientit për 30%. Që do të thotë?
për momentin, nesër do të kish me fillu punën, po të ishte koeficienti me 30%, që është 2.9 për shkollat e mesme, 2.6 për shkollat e fillore dhe 2.3 për parashkollorët. Por oferta që ka bo tani qeveria nuk i përmbush as për së afërmi këto kritere. Çka është shumë prekse tjetra, se aty nuk janë të përfshirë stafi civil, për shembull, kurirat nuk janë të përfshirë, drejtorat e shkollave jo, stafi sekretarët e shkollave jo, pedagogët jo, psikologët jo, domethënë janë përfshirë vetëm parashkollorët, arsimi fillor dhe i mesëm, duke u lënë anash edhe qerdhet. Thuhet se tash kanë fillu të bisedojnë dhe janë tash me marrëveshjen e re që pritet të dalin nëpërmjet mjetet e informimit që nuk e din për momentin, po thuhet se tash i kanë shtyr ata. Tham tek koeficienti 1.7 që ka qenë për shkolla fillore, po e marrëm edhe 1.9 për shkollat e mesme dhe 1.4 për qerdhet, ka qenë shumë i ulët. Tu krahasu koeficientin 12 me këtë. Ne kemi dalë edhe me variantin e dytë. 12 e keni fjallën për... 12 i më i lartë. Koeficienti më i lartë është 12. Që i takon kryetarit shtetit. Kryetarit shtetit, pastaj vjen me 11 kryetari qeverisë e tjerë. Po. Ne kemi kërkuar që ky koeficient që është tash vlera e një koeficientit llogaritet të jetë 239 euro. Kemi kërkuar e zbresmi koeficientin. E zbresmi 180 vlerën e koeficientit. Nuk po kërkojmë rritje të pagash. Në të mbesin këto paga që i kemë sot. Po na rritet koeficienti që të kemi një koeficient për në të ardhmen, për në 20 vjeçarin e ardhshëm, se për 20 vite më nuk do të debatojmë për rritje pagash, e nuk do të kemi përsëritje të grevave, se arsimtarët do shkojnë greva apo kush do të qoftë tjetër. Për atë arsye është qëllimi që tani ta kemi një koeficient dinjitoz. Përndryshe, greva do të vazhdojë. Faleminderit. Edhe një pyetje desha të lidhem. A keni pas presione nga institucionet komunale për ta ndërprerë grevën, sepse disa raste janë evidentuar në Kosovë, për shembull Deçani edhe disa qytete tjera ku kanë ndikuar pushteti për ta rifilluar procesin mësimor. Si çndron puna këtu në Viti? Me që kemi drejtoreshën prezente? Po. Në Viti që në ditën e parë kur ka vendosur SBASHku se do të hyjmë në grevë, ka qenë ditë e njëjtë. Po sa kam kthy nga Prishtina, kam njoftuar për në njëjtën ditë, kam njoftuar drejtoreshën, kam njoftuar edhe kryetarin e komunës se SBASHku që nga hënia është në grevë. Normal që nuk e kam prit mirë. Por edhe njerë të sharohem, edhe ne nuk e kemi lehtë. Por me insistimin e drejtoreshës, kemi pas pastajt edhe me insistimin e drejtoreshës, ka insistuar që të i kemi edhe një mbledhje me Këshillin e Prindve, ku zotëri Avdyl Misini ka ftuar Këshillin e Prindve, jemi takuar me të 15 në ditën e martë, kemi pas një debat bukur të nxehtë, po përfundimi ka qenë i mirë. Ne nga drejtoria, nga DK-ja e komunës son për kraje kemi pas për kërkesat tona, por jo asnjëherë se për krahin grevën. Po normal thash edhe një herë, edhe ne jemi kundër grevës, edhe çdo kush kishte me qenë kundër grevës për momentin. Presionin nuk kemi pas. Për ta ndërprerë. Jo. Ndërsa po kryetari, po ajo është. Tire ka bo kryetari, po me personalisht mu sekretar sindikatës nuk më kaftu se duhet me ndërprej grevën. Dhe të thotë, unë si kryetari SBASHku dhe në teren me shkollat që kam komunikim të vazhdueshëm, nuk ka pas në asnjë shkollë apo as në qerdhe, ku do qoftë nuk ka pas ndonjë ndërhyrje të politikës. Tash është i fundit, e tash nëse mujna me qujt politike, kjo do të ishte politike. Shembull në Glogjan, që pikërisht në vendlindjen e Ramushit, atje po bëhet presion i madh që të bëhet mësimi, dhe tani është vetmja shkollë në Kosovë është që bëhet mësim. Ka disa presione, sot është thonë se ka disa presione edhe në disa fshatra tjera, po mësim nuk është të mbajt. Pos një shkollë në Kosovë është ajo në Glogjan. Faleminderit. Zonja Emini, ju si drejtoria i përkrani në tërësi kërkesat e SBASHkut dhe cilat masa mund t'i merrni ju ndaj ndërprerjes procesin mësimor? Ndaj grevezve në këtë rast. A keni drejt ligjore që të merrni diçka? Qeveria ka një kontratë kolektive të nënshkruar me SBASHkun. Qeveria ka
dhe më thonë është ligji mbi greva që ja vlejan punëdhënësve, punëmarrësve në këtë rast mësimdhënësve që në formën e tyre të protestimit ta bëjmë edhe përmes grevave, për jashtë më duket është policia dhe ushtria që s'kanë të drejtë, ndoshta antarëmën do të rishikohet ai ligj edhe arsimi për shkak se është një vlerë nacionale, edhe nuk do të dëmtohet për shkak se ka të bëjë edhe me drejtat e fëmijëve, drejtat e njeriu në këtë rast që është e garantuar me kushtetutë, drejta në arsim, drejta për kujdesje ditore që është rasti tek qerdhat që janë të mbyllura tani më. Ndoshta duhet ta ketë prioritet edhe kuvendi që në të ardhmen ta rishikoj ligjin për greva, edhe arsimi të jetë pjesë e këtyre vlerës nacionale që është policia dhe ushtria, për shkak se tani më po bën 2 javë dhe një herë po e potencoj edhe është humbje shumë e madhe procesit mësimor që edhe unë jam kundër kësaj mënyre të protestimit, po hajde qeveria duhet ta vëj prioritet çështjen në arsim edhe t'i ftojë SBASHK-un dhe gjeni marrëveshje. Dhe juve i drejtohen qeverisë, po jo SBASHK-u. Jo, asnjëherë për shkak se SBASHK-u në 2017 e ka një premtim nga qeveria që t'ia vrit pagën për 30%. Udhëhecit e SBASHK-ut këtë premtim jam kanë dhënë mësimdhënësve në tërë Kosovën. Domethënë këtë është një marrëveshje në shkruar që është një rast që s'mund me ndodh në kod fushatës, me ndodh kësi raste, po në Kosovë po jetojmë edhe mund me pas. Edhe nuk është një kërkesë që ka u shpik sot, domethënë. Kjo është prej 2017-s që ju është premtu mësimdhënësve që do të kenë rritje për 30%. Edhe unë konsideroj që pikërisht ka nga ana e qeverisë nxitja për një grevë të tillë apo një revoltë nga ana e sistemit e mësimdhënësve, personelit arsimor ka ardhur ja vrit pagën ata vetës, edhe kështu që i kanë nxit mësimdhënësit që protestojnë në këtë mënyrë. Unë jam takuar me shumë mësimdhënës, as ata nuk e dojnë këtë formë sepse ata janë detyruar me shku në punë. Domethënë prej 9 deri në 12 gjithë janë nëpër shkolla, sa shkojnë ata më mirë, punojnë dhe zhvillojnë plan programin e tyre. Ndoshta edhe diçka zhvillojmë plan programin e tyre mësimor. Aja çka ndoshta është dashur SBASHK-u me ja bashkangjit koeficientit, kërkesa për koeficient, po tani më situata është e krijuar pikërisht për shkak të ligjit pagave që është me 31 që duhet të votohet në kuvend edhe që është dashur të ja bashkangjet, e kam thënë atë edhe në takim me ministrin, për shkak se ne si institucione lokale nuk kem shumë kompetenca sa i përket politikave në arsim. As në aspektin e menaxhimit, po as SBASHK-u dashur edhe për shembull edhe ligji mbi pensionim të parakohshëm mësimdhënësve ta kërkon tek po dhe shumë kërkesa duhet i ketë futur në pako për shkak se kemi shumë mësimdhënës të cilët kërkojnë mu pensionu për shkak gjendjes së tyre shëndetësore, pensionohen pensionim parakohshëm. Ne nuk kemi bazë ligjore për një trajtim të tillë. E tjetra është rramja e normës për shkak se buxheti na për komuna ndahet në proporcion me numrin e nxënësve. Edhe tash edhe këtë trajtim duhet ta ketë për shkak se SBASHK-u mbron interesat e punëtorëve, në këtë rast po rrezikohen edhe këto vende të punës që janë në arsim. Pastaj është përgatitja profesionale e tyre, avancimi i më të tjeshëm për shkak se ligji i ri parashet që mësimdhënësit të kenë një ngritje edhe sa i përket përgatitjes profesionale mbas performancës së tyre në punë, domethënë. Për performancën. Këto janë disa çështje që kërkesat i vlerësonit të arsyeshme i përkrahin. Kërkesat e SBASHK-ut në këtë rast mësimdhënësve, për shkak se unë po them edhe një herë, SBASHK-u ja ka dhënë 2017 mësimdhënësve këtë premtim që do të keni 30% rritje pagash. A është bë kalkulimi i drejtë atëherë, a është pse tash po thuhet që s'ka mjete buxhetore dhe është fakt që s'ka, por tash kur të premtohet diçka duhet realizohet edhe fjala publike duhet të ketë kujdes. Edhe tash SBASHK-u, unë i kuptoj SBASHK-un, sidomos udhëhecit e SBASHK-ut, për shkak se janë atë presionin e asaj që është bën 2017, edhe tjetra i ka parapri edhe një herë po e them, vendimi i qeverisë për rritjen e pagave të personelit të tij. Domethënë janë këto, ndërsa kërkesat e mësimdhënësve
janë shumë të arsyeshme, edhe nuk janë kërkesa, dhe njëherë po e potencoj, nuk janë kërkesa që janë ardhur prej tyre, po janë kërkesa që janë premtu para 2 vite. Faleminderit. Zoti Bislimi, si mund të justifikohet kërkesa për rritje pagash, ndërkohë që cilësia në arsim është vlerësu goxha e ulët nga PISA, nga disa mekanizma që e kanë monitoru? SBASHK-u është interesuar edhe ka pas dëshirë që të shë se ku ka mujt me arrit, ndërsa institucionet tjera vendore kanë plot vrejtje edhe kur nuk kanë dalë mu testu. Do të SBASHK-u na kemi pranuar një testim. Ai testim ka qenë ndoshta jo mirë i përgatitur, që do të thotë e ka pranuar ministria, ne ka serviru neve dhe ne kemi qenë të detyruar të him në testin PISA. Në testin PISA kanë qenë 72 vende, që do të thotë nuk janë përfaqësu, as shtetet e Ballkanit nuk janë përfaqësu në atë test, po mirë, kemi hyrë SBASHK-u, kemi pa veten se ku jem, edhe kemi dalë shumë dart. Pikërisht në teren komponon në komunën e Vitijës që kanë qenë 62 nxënës. Për aty në 62 nxënësve, 32 nxënës i kom gjetë në shkollën teknike ku unë punoj. Për aty në 36 nxënësve, vetëm një vajzë kom gjetë në 13-5, e cila kishte pas suksesin e mirë. Do të thotë, në atë test, ata nxënës që janë fut, nuk janë zgjedhë, por i kanë sipas dëshirës kanë shku. Kush i ka selekcionuar ata nxënës për me qenë pjesë? Sipas dëshirës. Kanë shku në shkollë, kush e moshë vjet 15 vjet, pa kritere. Do të thotë kanë shku një pjesë nxënësve. Të përzgjedhja e nxënësve, jo të. Edhe të përzgjedhja është shumë e vërtetë. Testi që është bën këtë vit, që besoj se është organizuar mirë, deri diku, edhe pse ndoshta jo, sigurisht se ka me dalë mirë, edhe sigurisht edhe populli, edhe gjithë kanë me vlerësuar se me vërtet ka një ngritje, edhe sigurisht do të jetë një ngritje mbi 50%, duke krahasuar punën që është bërë gjatë këtyre viteve. Faleminderit. E njëjta pyetje për juve, zoti Avdyli, a mendoni se kërkesat për rritjen e pagave, ndërkohë që cilësia po vlerësohet e dobët, a është e arsyeshme apo si mendon ti si përfaqësuesi i Këshillit të Prindërve? Ne si prind kemi debatuar edhe për këtë çështje edhe në nivel komunal, po edhe në nivelin regional, dhe djeshme edhe në një takim në 24 në nivel republikan. E kemi trajtuar edhe çështjen e ngritjes së cilësisë në arsim. Po megjithatë kemi marrë në një përfundim se ngritja e cilësisë në arsim kërkon shumë faktorë që do të ndikonin. Një prej këtyre faktorëve do të ishte edhe një pagë e dinjitetshme. Faktori tjetër do të ishte edhe furnizimi ose pajisja e nxënësave, klasëve për nxënësat në kabinete ose laboratore të ndryshme për mjetet të konkretizimit. Unë jam prind i 3 fëmijëve që janë në shkollë. Në herët jam edhe mësues që 40 vite. Mjet konkretizimit ne në shkolla kemi shkumsin edhe shpunzën, edhe një tabelë. Shekullin e 21 nuk kemi as videoprojektor, as nuk kemi laptop. Jo në Zinullahu janë gjitha... Do t'i kemi, thua se do t'i kemi, se shpejti. Të gjimnazin nuk e di, po të gjimnazin nuk është dhe që ka shumë nevojë, se ato janë profile... Po megjithatë, mjetet e konkretizimit i kemi, ose i kemi pas deri së shpejti, shpunzën edhe shkumsin. Prandaj, ngritja e cilësisë në arsim me shpunzë edhe me shkums, ne si prind, nuk e shoh me që ka mundësi aty. Ku është faji? Faji është te organet. Mas pari. Mësuesi nuk ka mundësi me sjell mjetet e konkretizimit në shkollë. Po, faji është te Ministria e Arsimit, e cila ndoshta kujdes më të madh i ka kushtuar ndërtimit të objekteve e pajisjes së kabineteve pak më damt. Kisha dashta me ndërhi kryetari i Këshillit të Prindërve për shkak se është e vërtetë që politikat që duhet t'i bëjë qeveria në aspektin e ngritjes së cilësisë duhet janë gjithë përfshirëse, për shkak se sot po punojmë kohën e teknologjisë informative dhe duhet ecmi trend me shtetet e rajonit apo dhe shtetet e BE-s. Për shkak se të rit tonë sot po kanë kontrata pune dhe me kompanitë më të mëdha botërore për shkak përgatitjes së tyre profesionale edhe talentit që kanë për atë, dhe konsideroj që cilësia nuk është e dobët
nuk është në atë masa që është duke u debatu këto vitet e fundit, nështë ka qenë pikërisht testi i PISA një bumerang që se kemi prit. Dhe gjithë i referuan Po hajde të bëjmë përpjekje që debatojmë edhe të ngrismi cilësinë dhe me tutje. Do shta edhe në këtë rast me ndërhy, ju e keni pa që Komuna e Vitis është po flasë në këtë rast me që jemi në Komunën e Vitis. Komuna e Vitis është komuna e parë nivel vendi e cila ka fillu me digitalizimin e metodave të mësimit. Janë shpërndar laptop në për të gjitha shkollate, këto janë për mësimdhënës laptop, edhe projektart, edhe teknologjia tjetër mbështetëse. Komuna e Vitis në këtë projekt është participuese me Fondacionin Kosovë-Luksemburg. Kemi bërë shumë përpjekje që ta kemi edhe Ministrinë e Arsimit palë partnere. Bilëm me mujtë tane kemi prit, vetëm ka qenë shumë 5.000 euro që është dash nga Ministria e Arsimit ta kemi, por Ministria ka hezitu dhe atëherë me donatorin që kemi në këtë rast Fondacionin Kosovë-Luksemburg, e kemi ndatë për qindjet, tani më Komuna Vitis këtë projekt e ka zhvillu e vetme me SBASHK me Fondacionin, edhe projekti është në përfundim, ka përfundu shpërndarja e pajisjeve, tash pas ndërprerjes në për të gjitha shkollat e Vitis, edhe shkolla e mesme profesionale, ku punon profesori për herë të parë, do më thonë do ta ketë ashtu edhe kabinetin e informatikës, fal këtij projekti, edhe mësimdhënës mbas aktiveve profesionale që i kanë, do të kenë laptop dhe projektor që metodat avancimit të teknologjisë do t'ju ndihmojmë që edhe t'i zavancojnë një farforme dhe laboratoret e punës, për shkak se nëse flasëm për biologji, tani më edhe përmes projektorëve mund të spjegojmë njësi të ndryshme sa i përket kësajna, po shpërndarja ka ndodhur në përfundim të gjyqëtorit të kaluam dhe tani më po bën një muaj që mësimdhënës nuk janë pjesë e procesit mësimor, ka qenë pushimi dimror dhe më njëherë pas pushimit dimror mësimdhënës ju kanë bashku grevës, edhe po shpresoj shumë që pas përfundimit të grevës mësimdhënës do t'ju kthehen punës dhe do t'ju shtohet angazhimi që këto orë të humbura të rritet interesimi i tyre që sa do pak mos ju hihet të kompenzohen këto orë të humbura. Po do të shkojmë me një blok marketingu dhe kthehemi pas pak. Lagje sofistikuar dhe luksoze që reflekton bashkimin magjik të frymëzimit dhe arkitekturës në 430 shtëpi. Infrastrukturë e kompletuar, ekolagje me hapësira të gjelbruara, qendra tregtare dhe terrene sportive me standarde evropiane. Ky kompleks është një kryevepër e projektuar me përkushtimin më të lartë duke përzgjedhur çdo detaj me kujdes. Përjeto kënaqësinë një jete luksoze. Panorama Residence, mbretëresh e qytetërimit. U rikthyem pas një blokut marketingu dhe do të vazhdojmë me pyetjen për zonjën Emini. Zonja Emini, a duhet të ketë drejtoria e arsimit mekanizma për matjen e performancës të mësimdhënësve, pasi që me sa e di tash nuk ka kompetenca që të merret me këtë çështje. Është e vërtetë që me udhëzimin e ri që ka nxjerrë Ministria e Arsimit, kompetencë është për mbajtjen e performancës mësimdhënësve. Këtë kompetencë ka Inspektorati Regional i Arsimit, SBASHK me drejtorin e shkollës, me përqindje, është edhe vetë mësimdhënësi sa duket e ka 10%. Ne si drejtoria e arsimit, SBASHK me zyrtarët që i kam për arsim të mesëm dhe fillor, ne mund ta monitorojmë në aspektin administrativ, në aspektin e rregullës dhe disiplinës së shkollë, mas shumë ta monitorojmë menaxhimin e shkollës, në këtë rast drejtorin, se sa mësimdhënëse. Ne mësimdhënësin veç mund ta monitorojmë në aspektin e jashtëm vullnetar, po absolut në aspektin ligjor nuk kemi të drejta ta monitorojmë në aspektin e performancës pedagogjike të mësimdhënies, në këtë rast jemi duke folë, ndërsa në aspektin e vjushmërisë
edhe në aspektin e disciplina, kjo është kompetencë jona. Si personit, a është kjo gabim kjo? Është ndoshta sikur numri i inspektorëve arsimor do të ishte më i madh, do të ishte janë 4 apo 5 në këtë regionin. Janë mbi 3000 mësimdhënës, do është e pamundur të bëhet vlerësimi i tyre. Tash kanë filluar me vlerësimin e performancës së mësimdhënësve. Prej 3000 diçka kanë zgjedh 30, ku në vitin janë 2 shkollat, janë përgjell shkolla e Slatinës edhe shkolla e Ramjanit, bëhet vlerësimi performancës mësimdhënësve, edhe aty nuk vlerësohet performanca e gjithëve. Janë shkuar, janë selektuar, domethënë është krejt një mostër që është fillu. Është për atë edhe po tham që qeveria politikat e ngritjes cilësisë në arsim duhet të ndryshoj. Domethënë tani më mësimdhënës janë është viti 2 që ka filluar të implementohet kurrikula e re shkollore dhe ende mësimdhënës mësojnë me tekste të vjetra. Domethënë është nuk përputhet plan programi mësimor me ata që nxënësit kanë në tekstet mësimore. Edhe ku po kërkohet cilësia dhe unë nuk di edhe çush kanë me vlerësu performancën e atij mësimdhënësi kur mësimdhënësi tjetër se në kanë plan program, edhe në plan literatura duhet të jetë një kombinim prej vitit në vit dhe shumë e vështirë për mësimdhënësin këtë rast. Pastaj vlerësimi i ngritjes profesionale, trajnime që është kërku për licencim dhe për gradimin me tituj që i kanë mësimdhënës, domethënë është kriju një situatë që ministritë, në këtë rast qeveria e Kosovës, nuk po bën politika afatgjata për ngritjen e cilësisë në arsim. Ju e keni pa vitet e fundit, prej 2009-s, hapja universiteteve nëpër qytetet e mëdha. Kjo ka kriju kjo është politike dhe kjo komunat po ballafaqohen. Tash ne kemi shumë të rinj të cilët tani më janë të diplomuar dhe është shumë keq për ta që presin me vitet e tanë për një pensionim të një mësimdhënësi që ata të punësohen. Ndërsa çdo vit diplomojnë shumë të rinj nga universitetet që janë hapur për shumë qendrat në Kosovë. Politikat e zhvillimit në arsim unë kërkoj nga që ndrohen urgjentisht për shkak se në këtë rast ne vetë po i fymë të rinj tanë të cilët po diplomojnë çdo ditë dhe nuk po i ofrojnë mundësi që ata të punësojnë dhe të jenë pjesë e tregut të punës. Faleminderit, Bislimi. Zoti Bislimi, kemi spekulime goxha të mëdha në opinion se greva është politike. Ka qëllime politike ndaj qeverisë Haradinaj. Sa mund të ketë të vërteta në këto që thuhen në opinion? Sipas informatave që kemi ne si SBASHK në nivel qendror, në nivele komunale, në për shkolla, po të kishte ndonjë çështje politike të ishte përzi aty do të kishte pas sigurisht ndonjë konfrontim me ndonjë shkollë. Nuk besoj se ka diçka politike këtu. Asgjë nuk ka politike. Pos është politike se politika është përzi në arsim edhe na kalon me një koeficient jashtëzakonisht të degradues. Për sa i përket në shkollë në viti, nuk di një shkollë që ka pas një nga 3 me një arsimtar, që në mesin e aty në shkollave kemi të gjitha partive politike. Jo, e kam fjallën për nivelin qendror. Nëse spekulohet se dikush është mrapa grevës, prej subjektet politike që janë brenda qeverisë. Që po spekulohet përderisa dikush i përkra me ndërën po llogaritet se kjo është po i shtin arsimtar të SBASHK-un po i shtin, po nuk është e vërtetë. Njerëzit janë ka tregojnë të vërtetën. Mes koalicionit ne kemi parti që e përkrajnë grevën dhe disa që nuk e përkrajnë grevën. Tash ndoshta është bot tash politike. Thash edhe më herët që ka filluar ndeçan, se për ndryshe deri tash nuk kemi asnjë rast që të ketë greva politike të ndihmuar për politikës. Nuk kemi asnjë informata. Deri tash jo. Faleminderit. Zoti Misini, marrim rastin më të keq nëse greva nuk ndërpritet me muaj të tërë. Si do të veproni ju si këshilli prindve? A mendoni të organizoni protestë të së bashku me nxënësat për të rifilluar procesin mësimor, sepse nëse vazhdon me muaj është humbje e pa rikuperueshme, mendoj. Ne si këshilli prindve edhe në nivel komunal, edhe në nivel regional, po në nivel qendror kemi takimet përhershme. Kemi
biseduar dhe rreth kësaj çështje, por megjithatë ne apelojmë te SBASHK-u edhe te Ministria e Arsimit që të gjejnë një zgjidhje sa më të përshtatshme, në mënyrë që sa më frek me dal nga që situatë e cila shkon kryesisht në dam të nxënësve, njëherë edhe në dam të punëtorëve të arsimit. Prandaj opsionet të gjitha i kemi. Po ajo çka është më rëndësi, ne jemi këshill. Nuk jemi organ që marrë me vendim. Nuk jemi organ vendimarrës, po në një farë mënyrë jemi organ këshillues që kërkojmë nga dy palët që sa më parë të bëhen një zgjidhje në favor të dy palëve. Faleminderit. Zonja Emini, si do të veprohet me orët e humbura? Po bën 2 javë, ka mundësi të bëhen edhe më shumë të zgjatet greva, nëse nuk reflekton qeveria. A keni një ide se si mund të kompenzohen këto orë? E njëjta pyetje pastaj është edhe për juve zotërisht. Ta them të drejtën, ditët e para kur filloi greva nuk kam besuar që do të zgjatë kaq shumë, që jemi përfundim të javës dytë. Për tu e ditë rëndësinë e procesit mësimor, tu e vlerësu humbjen që e kanë fëmijët tanë, nxënësit e cilët sot janë jashtë bankave shkollore, edhe po e tham që ma ndihshëm ndoshta janë edhe nxënësit e shkollave të mesme, për shkak se ata nuk kanë angazhim në procesin mësimor dhe dikun ata janë sa nëse janë shkollë janë me një lokal që mund t'i shkaktoj edhe pasoja edhe më shumë, edhe tjetra është te qerdhët që është shumë e rëndë që ndoshta vitia ka ma pak fëmijë në institucionin parashkollor, por në nivel vendi, po tu e përfshi Prishtina që tha drejtori, tha mbi 2800 fëmijë janë, ata prendi o dosh me marrë pushim pa pagesja, diçka o dosh, s'ka zgjidhje. Do më thonë, nuk kam besu që shkojmë në përfundim të javës 2 dhe greva ende të vazhdon, kam prit reflektim të menjëhershëm nga ana e qeverisë, për shkak se tani më jem një fazë që duhet me rregullu këtë çështje. Ndërsa kompenzimi i orëve, këtë rast është një kontratë kolektive që ka nxjerrë qeveria, që shumë herë po i nënshkruajnë edhe po ja lënë pasojat komunave, të cilët shumë herë nuk po kanë mundësi, janë edhe për çështje tjera që sot nuk është temë, ndoshta me diskutu. Në këtë rast, në kontratë kolektive shkruan që orët e humbra nuk duhet të zëvendësohen. Unë shumë shpresoj që mësimdhënës nuk duhet ta përfillin këtë pjesë të kontratës kolektive, po ata kanë vullnetin që kanë çdo herë me majtë edhe orë shtesë. Ju e dini që edhe ora kujdestarisë nuk ju paguhet, po ata me vullnetin e tyre mbajnë orën e kujdestarisë, edhe unë i bëj thirrje edhe gjithë mësimdhënësve që edhe këto orët e humbra që i kenë po pas grevës, edhe në takimin që pata me drejtarët të shkollave, ta kthejnë vëmendjen edhe nëse kanë punu 50%, po konsideroj po mas grevës edhe 50% tjetër ta japin nga vetja, pikërisht për shkak polemikave që janë bë me njollos procesin arsimor këtyre ditëve. Ta është pra nga prind që nuk thonë që nuk do të lejojmë që çtunave të bëhen mësimi për shkak të humbjeve që janë bë. Do thonë kundërshtojnë idenë të çtunave. Ndoshta do del edhe SBASHK-u, po edhe qeveria do del me një propozim se si do të arrijet një marrëveshje se si do të ndodh me këto orë të humbra. Po ne shumë shpresoj, kam shumë besim të vullnetin e mësimdhënësve, për shkak se ata dhe viteve 90 kanë punu pa pagesë, kanë punu nëpër shtëpia, edhe asnjëherë po gjeneratat e reja janë konsideroj janë edhe një herë më shumë, për shkak se janë brezi i ri që punojnë edhe për të ardhmen e këtij vendi, janë patriotë e kohës moderne, se patriotizmi është në forma të ndryshme, me kontribu këtij vendi në forma të ndryshme, në këtë rast me punu me dinjitet që duhet me punu në procesin arsimor, është patriotizëm i kohës moderne. Do të Bislimi e njëjta pyetje, ideja se si do të kompenzohen orët e humbura. Në takimet gjatë këtyre ditëve që kam pas në për të gjitha shkollat. Këto llogaritat në Buzëvike, në Paralilit të Ndarje, në Podgorice, në Trestenik e tjera, të gjitha shkollat i kam vizituar. Është një disponim i jashtëzakonshëm që ato orë të kompenzohet. Me legj të flasmi, nuk kena me drejt mos mi kompenzu. Të llogaritë se sektore tjerë të cilët bojnë greva, kushicave në ato ditë e humbura.
Ata nuk zavensohen. Te arsimi, po pikërisht do shta me dhe aty, te arsimi është çështja më e ndihshme. Ne, mirë tha drejtorisha, ne kemi punuar gjatë viteve 90, 99, me paga shumë minimale simbolike, edhe kemi mbajt gjallë shkollat. Edhe tash, nuk besoj se këto orë do të humben. Është vullnet i gjithë arsimtarëve që këto orë të mbahen, por do të shiqojmë se çka, deri kur do të arrijmë. A do të arrita e marrëveshje për të cilën po mendojmë se do të arrihet se kanë me shumë pak tash për me bisedat e fundit janë. Dëshirojmë që java tjetër të fillojmë edhe ne të punojmë. E orët e humbra, po besoj, po flasë në emrin tim personal, po të mendu edhe të bazës, sa të orë të humbra, edhe pse po flitet se nuk do të kompenzohen për arsye se kanë fillu disa shantazhe, se me kërcënime, se keni me majt, jeni të obligu me majt, gjithçysh, do thotë nuk kalon, aja nuk kalon. Në bazë ligjit grevave, aja mbron se nuk, po sigurisht. Zoti Misini, a do të kërkoni ju kompenzimin e orëve? Po gjithsesi, edhe në çfarë forme, sepse të paktën ne në komentet që janë publikuar në lajmet e televizionit, gjithë prind kanë qenë kundër shtunave. Po gjithsesi ne kërkojmë të kompenzohen këto orë të humbura dhe për arsye se mbeten fëmijët tanë mbrapa me plan programin mësimor, ose të shtunave, ose ndoshta shtyrja e mësimit për një javë dy në fund vitit shkollor, ose forma tjera. Megjithatë, neve jemi komgull që orët të kompenzohen për shkak se do të realizohet plan programi mësimor për fëmijët tanë. Kjo është në favor të fëmijëve tanë. Po, shqyqyra, ato... Do të jetë një variant. Do nashta, për shembull, do të gjejmë një zgjidhje. Do ta zbresim nivelin e debatit për shkak të pyetjeve që vazhdimisht na drejtohen drejt televizionit. Kemi, domethënë, nga shikuesit ku thonë se pse kërkohet rritja e pagave ndërkohë që një arsimtar i mban 2 orë në blok. Domethënë, e thotë si mund bëhen 2 orë nga një mësimdhënës. Përjashto shkollën dëshmorët e vitis ku është një menaxhim krejtësisht tjetër, profesional dhe vlerësohet drejtori për. Thotë në gjitha shkollat tjera ndodhin këto fenomene. Gjithashtu thotë edhe konsumimi i alkoolit në sallat e mësimdhënësve. Si mund të jep dije një person me ndikim alkooli? Këto janë shikuesve, gjitha pyetjet. Nështë nuk e di. Kjo për alkohol nuk besoj absolut, nuk besoj që ndodh me një shkollë vitjes me pi alkohol nga ana mësimdhënësve në objekte shkollore. Te raportohen te ne. Ne rrujmë burimin, po në televizion raportohen. Nëse ndodh këtë rast, atëherë është mirë me raportu edhe te menaxhmenti i shkollës, edhe tek ne si institucione komunale që jemi përgjegjëse për menaxhim. Ndërsa tek orari i mësimdhënësve në përshkolla bëhet në atë mënyrën më mirë të mundshëm nga ana e persona të caktuar që i delegon drejtori i shkollës për përpillim të orarit. Ndoshta do të ketë disa e kuptove pyetjen. Nuk është çështja e orarit. Është mungon një arsimtar edhe arsimtari merr pastaj 2 klasë mban. Është shembull sikur unë tash më mbaj 2 emisione, me kalu edhe atje me bani pyetje më kthy këtu prapë tejo. Kisha dash me ju njoftu për një praktikë të re. Po, për një praktikë të re, domethënë që jam të mundu me kriju, për shkak se më herët, kur ka mungu një mësimdhënës për arsye shëndetësore apo pushimet leonis, e kim të pa mundur me zaventsuar mësimdhënës pa procedurat konkursit publik, për shkak se tani më nuk mundesh me pagu. Për atë dhe po thamë shumë herë, niveli qendror nuk i parashek këto gjana dhe ne ballafaqohemi si dokat, si institucione lokale. Tani më edhe në konkursin e shtatorit, po edhe tash në konkursin e janarit, jam mundu me nxjerr prej drejtarëve dhe prap nuk mundesh me arrit, se s'mundesh me para pa kush smuhet apo janë raste nga natyra që vijnë si rasti vdekjes, edhe nuk mundesh me zaventsu për momentin a mësimdhënës. Tani më deri në fillim qershorit, deri në përfundim këtij semestri, gjitha procedurat për pensionim, për pushimet leonisë, edhe në ato rastet mjekësore rekrutohen në fund këtij muaji dhe asnjë orë e humbur nuk do të jetë. Kemi pas praktika në përfundim semestrit që asnjëherë s'ka ndodhur që
zëvendësohet me njëherë një pushim milionis. Do më thonë, kja është pasi shumë e dobishme që orët, do më thonë, mos të humbën. Edhe ky vit është, ky semestër është shënuar me mas pak të orë të humbra, sa i përket raportimin nga ana e drejtarëve. Faleminderit, zoti Bislimi, për të njëjtat fenomene që shikues të televizionit i kanë dërguar në redaksi. Sa përket pyetjes së parë për pije alkoolike, edhe unë jam me drejtëreshën dënimin më të shprekshëm bo edhe ne atij personi i cili përdor alkool ose pije alkoolike në shkollë. Aja është ndaluar me rrepsisht. Ka mundësi, ndoshta personi që e ka tregu këto, ndoshta arsimtarët kanë përgatitur ndaj koktej rastësisht. Ja, në fal, në kuptimin gjatërarit punës koktej. Larg asaj, për shembull në çtune, ata kanë një takim, kanë një trajnim edhe bojnë një koktej të shkurt. U kry. Sa i përket orëve blok. Me orar nuk ka orë blok. Po ne punojmë në arsim edhe sigurisht pjesa më e madhe arsimtarëve që na shohin tash, ata kanë e dinë se lejohet, po mendoj, edhe është shumë mirë që lejohet një arsimtar përderisa ka një rast urgjent, rast vdekje. Edhe njëti arsimtar është, unë jam i gjuhës shqipe, edhe të njëjtin plan program e zhvillojmë me paralelin tjetër, për moment mos miliona të nxënësa me dal jashtë, edhe po me dal jashtë ata kanë me sjell ndonjë problem, me majt nor, s'pokull më zavendësohen pranë blok. Për ndryshe, tjetë dikush se ka dash me vetë dëshirë të largohet prej shkollës, edhe tash me zavendësu tjetër. Për shembull te shkolla dëshmorët e vjedis nuk lejohet. A zavendësimi është? Nuk lejohet, absolut. Është një menaxhim shembull, mendoj. Ka në shkolla tjera Po mirë, kam informacione që dëshmorët e vjedis janë me shkollat mesme ku ata janë të rritur në gjithë gjatë orës, ndosh me lënë dedikan edhe me gjithë. Është një temë tjetër që mujna me trajtu edhe Me që ishin shikuesit që i kanë dërguar, e përmenëm. Për ndryshe, na mund me mbyll debatin. Në raste të jashtëzakonshme, tham se ishte mirë të lejohet. Në raste të jashtëzakonshme, për mos me hupa ai fare, mos me mbajtë mësim, nëse ka matematikë dhe njëjti profesor ka paralelin tjetër, e ka tjetër program ban. Me kush që nuk është numri i madh i nxënësve. Ne Kemajl na tash jemi me një skenar tjetër këto të debatu, po e thash edhe një herë, rekrutimi i personelit arsimor, që është i parapa me udhëzime administrative, nuk korrespondon me nevojat dhe kërkesat që i kanë shkollat. Do më thonë, ti duhesh 15 ditë konkursin, intervista me shkrime me gojë shkojnë 21 ditë minimumi, është i krejtë kësaj ankesat ato, orët e humbra, do më thonë, ndodhen, ti nuk mundesh me parapa një në rast vdekje apo smundjes një mësimdhënëse. Këto janë raste që shkaktojnë udhëzimi administrativ nuk i parasheh zavendësimin ad hoc një mësimdhënësi për shkak se nuk mundesh me kompenzu në aspektin material një zavendësim të tillë pa konkurs. Për atë edhe po bëjmë përpjekje që shumë herët bëjmë rekrutimin për shkak mos të humbet asnjë orë. Praktikat e gjysmëtorit kalum na kanë tregu që është shumë a mirë kështu, kemi vepruar dhe tash, po tham 100% nuk kemi arrit se prap një mësimdhënës shkan jashtë e le punën, ti nuk mundesh mi para po qenë, po 90% është arrit objektivi i mbajtjes së orëve. Faleminderit. Zoti Misini kishte diçka më. Shpej vetëm këtë që parashtrova çështjen e përdorimit të pijeve në shkolla. Ne si Këshilli i Pleneve na shqetëson kjo çështje nëse është kjo si dukuri, po nëse ka ndodhur ndonjë rast, megjithatë ne do ta hulumtojmë si Këshilli i Prindve, edhe kjo nuk guxon të ndodhë në shkollat tona. Për arsye se dihet cili është roli i mësuesit në shkollë dhe roli i fëmijëve. Megjithatë, po shpresoj që është ndoshta ka ndodhur një rast, edhe pse jam si deleguar i shkollës së dëshmorët e 5 prillit në Smir dhe punoj në shkollën e mesme profesionale, raste të tilla nuk kam has asnjëherë në jetë. Nëse këto tash janë raportime të shikuesve që ne duhet ta mbrojmë me lezë burimin dhe identitetin e ruajtur. Atë mendoj se mbyllim debatin me shpresën se shumë shpejt do të arrihet një marrëveshje dhe nxënësat do t'i rikthehen bankave. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Faleminderit edhe ju. Shikues të nderuar, miru pafshim debate të tjera.